Imam Bakiri, paqja qof mbi të, është themeluesi i parë i diturisë së teologjisë. Kjo dituri u ngrit më lart në kohën e djalit të tij, Xhafer Sadikut, paqja qof mbi të. Ibn Nedimi përmend se Imam Bakiri, paqja qof mbi të, ka një libër të cilin e ka transmetuar nga ai. Ebu Xharudi, Ziyad ibn Mundhiri, kryetari i Taifit, Xharudije prej medhebit Zeidi. Gjithashtu, atë e ka sjell Ali ibn Ibrahimi ibn Hishami në tefsirin e ti. Për të parë horizontin e gjerë të mendimit e Imam Bakirit, paqja qof mbi të, në diturinë e Kuranit, mjafton që çdo ndjekës dhe studiues të lexojë tefsirin Mejmaul Bejan fi Tefsir Kur'an i Sheikh Tabarsit dhe librin El Mizan fi Tefsir Kur'an i Said Muhammed Hussein Tabatabit e të tjerë përveç tyre, ku do të gjenë rolin e vërtet dhe atë diturinë të gjerë që ka lënë Imam Bakiri, paqja qof mbi të, në këtë fushë.